Unë kam mysafir në studio Etion Parrucën, i cili është psikoterapist dhe është një nga njerëzit që ka punuar më gjatë në teren gjatë këtyre ditëve. Një shumë mirë situatën dhe mund të na shpjegoj se si ndjen njerëzit pikërisht mbas kësaj tragedie që i ka prekur. Mirëmëngjes Etion, faleminderit që erdhe në studio, faleminderit që pritet derisa të mbaroj mbledhja e qeverisë. Mirëmëngjes Kelly, faleminderit për ftesën, ndjemi nderuar. Patjetër që ashtu si gjithë pjesa tjetër e popullsisë që e kemi ndjekur situatën qoftë përmes ekraneve, qoftë në distancë, të gjithë jemi në një gjendje Ankhi, edhe është ndjesia e pasigurisë që çfarë e ardhmja rezervon, qoftë në lidhje me mënyrën se si do të ndërhyjet për të ardhur në ndihmë të gjithë familjeve të prekura, po edhe vetë për veten tonë, për sigurinë e familjeve tona, që një tërmet i mundshëm a mund t'i bëjmë ballë në një shkallë më të lartë. Dhe gjithë kjo pasiguri dhe frikë dhe ankth patjetër reflektohet më shumë tek familjet e prekura në mënyrë të rëndë, që janë familjet në Thuman, në fshatrat përreth, Durrës edhe gjithë territorin e Qarqeve për cilat bëhet fjalë. Kështu që është një gjendje ankthi e përgjithshme që e karakterizon gjendjen emocionale të personave. Dhe kjo është e kuptueshme, sepse mbas një tragedie të tillë mund të kesh humbur dhe të afërm, por ke humbur edhe pasurinë e vetme që ke, domethënë njeriu nuk ka si të reagojë dot ndryshe. Patjetër. Ti ke shkuar vetë në për çadra, domethënë gjatë gjithë këtyre ditëve ti nuk ke qenë në ditën tënde rutinë, ke qenë vetëm me ta, domethënë deri në orët e vonave të natës. Cilat janë karakteristikat dhe cilat janë simptomat që njerëzit shfaqin dhe si mund ndihmohen? Patjetër. Bashkë me kolegë tjerë të fushës psikosociale, psikolog, punonjës social, nga institucionet dhe organizatet ndryshme, qoftë nga urdhri i psikologut edhe urdhrat e psikologëve nëpër qendrat kryesore, kemi krijuar skuadra dhe kemi lëvizur nëpër çadrat e ndryshme për të biseduar me familjet, edhe ajo që sheh është pikërisht një reagim tipik post-traumës apo edhe të stresit akut, ku ka njerëz të cilët janë me të vërtet ndihen në gjendje ankthi, në gjendje tensioni, janë në gjendje trishtimi të thellë, është që vjen si rezultat i humbjes së qoftë të pronës së tyre edhe humbjes së shpresës që mund ta kenë, mund ta rigjen pronën e tyre, sepse ka dhe nga ata që janë larguar në një gjendje paniku dhe nuk e din rast se prona e tyre ka humbur dhe u vin informacione nga njerëz të tjerë që thonë që po shkatruar, edhe automatikisht kjo ndjesi e humbjes shkakton brenda çdo qenie njerëzore atë që quhet procesi i hidhërimit, që ka disa etapa të veta dhe emocionet kryesore kanë të bëjnë me zemrimin, kanë të bëjnë me trishtimin, me brengën, me ankthin. Pra ankthisht nuk është frika e momentit, por është një frikë e projektuar në të ardhmen, që si doja bëj familja ime në ditët, në javët, në muajt e ardhshëm. Dhe krahas tyre sheh edhe simptoma të tilla si gjendje edhe të rënduar të ankthit, edhe të panikut. Ka nga ta familjar, persona të një moshe të caktuar që e kanë vështirë ta kontrollojnë emocionalitetin e tyre dhe vazhdimisht çdo zhurmë e vogël që ndodh përreth apo dhe një lëkundje e lehtë tërmeti që ndihet edhe kur je aty në çadër, e rikthen sërish atë gjendjen e ankthit të përjetuar në shkundjen më të rëndë, që ishte në mëngjesin e të martës. Duhet të themi që është shumë e vështirë të shpjegosh qytetarëve sot që kjo situata e post-tërmetit do të zgjasë një muaj gjysmë. Pra, ne mund ta përjetojmë për ditë këtë lloj historie, por simptomat post-tërmeti janë të njohura në gjithë botën. Nuk prekim vetëm ata të cilët janë të dëmtuar drejt për drejt, por edhe popullsinë në mëngjesisht. Kjo fakti që Tirana dhe Durrësi është zbrazur krejt tregon që njerëzit janë të prekur nga kjo simptom. Por le të përqendrohemi tek ata të cilët sot janë të pamundur, në Thuman dhe në Durrës. Mund të bësh një analizë cilët janë në gjendje më të rëndë psikologjike, janë të mashuarit, gratë, burrat, apo fëmijët? Ishin diku te 100 çadra dhe realisht për arsye se dhe le të themi ekipi vullnetarëve, psikolog, të fushës, ekspert të fushës psikosociale,
unë djej që nuk e kanë patur të mundur të shkojnë çadër më çadër, por kanë mbuluar një pjesë të madhe të çadrave. Edhe kryesisht personat që shfaqin më shumë simptoma janë të moshës 40-45 e lartë, që janë kryesisht prindër dhe gjyshër, pra që kanë përgjegjësinë e familjes. Dhe kur bisedon me ta që çfarë është frika jote më e madhe, frika e tyre më e madhe nuk thonë që kam frikë se do humb jetën time, por frika është shumë e natyrshme si çdo prind që thotë që çfarë do bëhet me fëmijën tim. Në rast se unë vdes, apo në rast se do kemi një shkundje tjetër, një lëkundje tjetër, a do e mbjetoj fëmija im këtë gjë. Shohim që fëmijët janë më rezilient, janë më, si thua, kanë aftësiri për të rritse, më duket që janë më të forta për momentin, sepse janë të angazhuar dhe me lojra dhe luajnë me njëri tjetrin, kështu që ka një sens komuniteti dhe shkëmbejnë me njëri tjetrin, kanë gëzim, kanë hare, por gjenë edhe fëmijë dhe të rinj, adoleshent që i gjenë edhe në atë gjendjen që quhet mpirje emocionale, që vjen kryesisht në rast se në fazën e të një depresionit të lehtë që karakterizohet nga humbja. Në rast se kanë humbur një person të dashur që mund të ishte i familjes tyre, dhe kanë në kamp persona që kanë humbur, persona të afërt, edhe është natyrshme që kjo breng dhe trishtim të shfaqet edhe me një mpirje emocionale. Kanë vështirë që të flasin, kanë vështirë që të shprehin emocionet e tyre. Edhe është një folur e ftohtë, me syt të ulur, edhe është e vështirë të riprodhojnë kujtimet e tyre, kështu që patjetër për specialistët duhet shumë takt, duhet shumë urti, duhet mbështetje, duhet ngushëllim për të treguar që jemi këtu për ty, edhe për të thënë që nuk jemi vetëm tani, por do jemi vazhdimisht me ty në javët, muajt e ardhshëm derisa ta kapërcesh këtë situatë, për sa kohë ajo kërkon. Ne folëm për gjendjen e tyre dhe kjo dallohet edhe nga intervistat që bëm. Është e dukshme, një nga zonjat tha më dridhet gjithë trupi edhe natyrshëm, kjo është një reagim fiziologjik kur hormonet të stresit si është kortizoli apo adrenalina janë të çliruar në organizëm, edhe këto adrenalina sidomos shkakton qoftë të dridhje të gjymtyrëve, po edhe mpirje të gjymtyrëve, dhe janë simptoma tipike të gjendjes së ankhit. Dhe pastaj zonja gjithashtu pam që ishte e ngashëryer, ishte trishtuar dhe ishte gati duke shpërthyer në të qarë. Dhe kjo është e dobishme sepse e ndihmon çlirimin e emocionit, qoftë trishtimit, qoftë të frikës, kështu që në rast të tilla me të vërtet punonjësi social që është i trajnuar, psikologu, terapeuti, mjeku neuropsikiatër duhet të jenë aty pranë për të biseduar me këta persona. Është shumë mirë që ka një strembi kokë, ka një dyshek poshtë trupit, kanë ushqim, kanë ujë, kanë veshmbathje, por krahas kësaj është edhe mbështetja emocionale, psikologjike, shpirtërore që stafet e specializuara mund të ofrojnë dhe duhet kenë akses në këto rrethana. Ne gjatë lidhjes biseduam edhe me një zotëri që sapo e kishte mbaruar një godinë e cila ishte shëmbur krejt. Po, ishte mbaruar para 3-4 vitesh. Për 3-4 vitesh, domethënë dhe ai duhet të ketë humbur gjithë mundin e jetës vet. Është e vërtetë. Krijohet ideja kur godinat janë të mëdha, ka të kaçe. Është e vërtetë. Ata mund të kenë kaluar vite e vite që çdo lloj kursimi e kanë hedhur. Është e vërtetë, është e vërtetë. Dhe ai thotë duhet na ndihmojë dikush, duhet na ndihmojë qeveria normalisht. Kur je drejt panjohurës, kur kërkon ndihmë gati në gati një force që ti nuk e njeh, siç është qeveria. Dëshpërimi kam përshtypjen që kanalizohet akoma, bëhet akoma më i madh, sepse ti po ja kërkon dikujt që nuk e identifikon, jo se nuk e njeh. Patjetër, domethënë në këtë situatë trishtimi apo një shkallë më e thellë i trishtimit që zhbrenga vjen si rezultat të dy emocioneve dhe ndjenja vjen si rezultat i humbjes së shpresës. Humbja e shpresës kur njeriu në mendjen e vet mendon që askush nuk do kujdeset më për mua apo për familjen time, askush nuk do na vi të na përgjigjet apo nuk e di se kur do na vi të na përgjigjet, dhe kjo shkakton ankth krahas trishtimit, pra dy emocione ndjesi që bashkë ekzistojnë. Patjetër që syt janë tek autoritetet, tek qeveria në nivel qendror apo tek qeverisja vendore që mund të jetë bashkia, shërbimet e saj. Atë çfarë shton të breng edhe ankth, siç po thoja, është pasiguria. Pra në momentin kur mungon një njoftim i qartë publik apo kur ka zyrtarë të cilët vinë edhe garantojnë jo me premtime boshe, por
vinë pranë familje dhe thonë që deri tani është ngritur një fond i caktuar dhe mendohet që të gjithë do të keni mundësinë që të strehoni në banesa të tjera, do ndërtohen së shpejti banesa të tjera, mund të marrë kaq kohë. Njerëzit kanë nevojë që të jepet një vizion se çfarë do ndodh në javët, muajt e ardhshëm. Drejt për drejt dhe mundësisht individual. Duhet një komunikim drejt për drejt individual sepse është telefoni i prishur. Çfarë tha njëri nuk tha tjetri dhe njerëzit janë në panik, kështu që nëse dëgjojnë një fjalë nga dikush nga jashtë e përcjellin tek njëri tjetri në gjendje paniku dhe ankthi dhe ai informacion është një fotokopje e keqe e originalit, kështu që ka nevojë për një komunikim të drejtë për drejtë. Në këto optik duhet ta vlerësojmë pozitivisht atëherë, madje shumë pozitivisht komunikimin e sotëm të kryeministrit, i cili tha që do shohim sa apartamente janë bosh, që t'i marrin këta njerëz t'i fusim e kështu me radhë. Patjetër. Çdo komunikim i drejtë për drejtë që jep garanci që këto janë planet dhe këto janë afatet kohore dhe kjo si krijon një lloj sigurie. Pra, i tha që deri në 2020 ata do jenë gjithë të shtëpitë e tyre, pra vitin e ardhshëm i bie që patjetër që hynë, do jenë gjithë në shtëpitë e tyre dhe në kushte akoma më të mira. Patjetër. Edhe duhet patjetër në ditët vijuese t'u tregon edhe banorëve plane konkrete, më konkrete, specifike, sepse kryeministri po ndoshta edhe përfaqësues tjerë të lartë të shtetit dhe të qeverisë japin le themi ato kornizat e përgjithshme, por duhen dhe në ato detajet e nevojshme që kryejnë elementet e sigurisë, sepse ankthi që përjetohet tani vjen nga mungesa e sigurisë dhe siguria ka nevojë të çimentohet përmes komunikime më të shpeshta dhe me plane konkrete që po, ti je familje, për ty kemi menduar të shkosh këtu, juve do mendohet që do të strehojmë në filan kompleks, apo më pas kur të ndërtohen ndërtesat reja do të mendohet që do kaloni atje. Kështu që duhet një komunikim i qartë që të përcjell siguri, por dhe siguri të garantuar, dhe jo siguri të bazuar në premtime të boshe. Edhe populli fatkeqësisht pa hyrë në politik, por të gjithë dëshmojmë që shumë shpesh me hallet e njerëzve është abuzuar nga ana e politikanëve. Edhe meqense është abuzuar shumë shpesh, shpresa është kthyer në zhgënjim. Edhe ky zhgënjim që në momentin që është shumë i fortë, njerëzit kthehen në mosbesues, edhe shumë e vështirë që të besojnë kur jepen garancit. Kështu që është si përralla e vëllezërve Barin dhe Ujkut, që disa herë njëri nga vëllezërit thirrri ujku dhe vëllezërit nuk e besuan, dhe pastaj e besuan, por pastaj kur Ujku erdhi me të vërtetë, vëllezërit nuk e besuan më. Dhe kjo është një prallë që fëmijët e dinë, e njohin shumë mirë, po edhe ne si të rritur. Kështu që duhen siguri, duhet përcjellur siguria që po, ne jemi të vendosur të mbështesim familjet në aspektin ekonomik, në aspektin social, në garantimin e punës. Ishte një banordje më falë, se ndoshta po zjatem, ishte një banordje në Thuman dhe ai ishte një babaj 3 fëmijëve, diku te mosha 60 vjeç, ai tha që para 6 muajsh janë futur në punë, pas një farë kohe të gjatë ndërprerje, edhe tha, unë kam frikë të shkoj të largohem nga këtu, dua të ri këtu, sepse kam frikë se po të largohem, do më nxjerrin, do më heqin nga vendi punës. Kështu që ai ishte i vendosur të ngurohej aty, ndërkohë që nuk ishte sigurt që a donte ta ngujonte dhe familjen në çadër, apo donte ta lejonte familjen të shkonte të zhvendose në një zonë tjetër, një hotel. Kështu që to pasigurira vjen nga zhgënjimet e mëparshme, që njerëzit janë hequr pa kriter nga puna, janë punësuar pa kriter, janë hequr sipas rotacioneve politike. Edhe duhet një përgjegjësimë më e madhe nga institucionet shtetërore për të garantuar sigurinë, për të garantuar qëndrueshmërinë ekonomike dhe shoqërore. Pra, me sa kuptoj është një kompleksitet. Është një kompleksitet. Nuk është se njëri ka vetëm hallën e shtëpisë, por ka dhe hallet të tjera. E drejtë. Pra ky ankth dhe panik që ne shohim tek njerëzit është një reagim shumë i natyrshëm nga ajo ndjesi e pasigurisë që është krijuar brenda, jo brenda disa ditëve dhe javëve, por është një pasiguri që është krijuar prej vitesh. Edhe çdo tronditje, le themi çdo tërmet në thonjza në jetën e personit e rindez atë ndjenjen e pasigurisë që është krijuar prej vitesh, për arsye të përvojave të shumta zhgënjuese. Kështu që duhet më shumë përgjegjësimë. Etion, të falenderoj shumë. Të falenderoj për praninë në studio dhe për gjithçka që më tregove. Besoj se dita jote vazhdon pak a shumë aty ku kemi dhe ne transmetimet e drejt për drejta. Mos në palesën e Durrësit të shkosh prapë në Thuman, do jesh afër atyre njerëzve. Gjithë mirat i dashur, puna e mbar.